Përshëndetje për gjithë ndjekësit e Histori të Jetës, faqes më të madhe në vend. Kudo që jeni ju përshëndesim, jemi në muajin e 12, dhjetorin e fundit për vitin 2025. Një vit i cili ka qenë shumë me sfida, me shumë ngjarje. Histori të Jetës ju ka dhuruar momente gëzimi, momente hidhrimi, sa emocione ashtu dhe shumë video interesante që keni parë në faqen tonë Histori të Jetës. Më besoni, ka qenë një vit shumë, shumë, shumë i rëndësishëm për mua si gazetar, po që është një vit që mua më ka lënë shumë mbresa. Ju falenderojmë shumë juve që keni qenë besnik të faqes Histori të Jetës. Fal juve, ne jemi rritur dhe jemi faqja sot më i ndjekur në Kosovë. Ju premtoj që edhe vitin 2026 do të sjellim shumë gjëra interesante për ndjekësit tanë. Ata që punojnë edhe gabojnë. Stafi Histori të Jetës, kamermani ynë Eroni, i ka përgjedhur disa momente qesharake që kemi bërë gjatë punës këtu në terrenet tona. Ju ftojmë të ndjekim disa momente upsave që kemi përgjedhur për këtë fund vit që lam pas. Besoj që do t'ju pëlqen. Do e për që t'jetë. Prej Gjakovës, ha? Ah, valla, për fure Gjakovë jeni kështu të fartë. Përshëndes, ty të përshëndes sikur gjeneral me katër ylli ti me konë, se jo une, se unë jam veç nën kolonel, po ti je sikur Wesley Clark. Mi u në unë automat. Mi kurrë dhe hajtë. E, a bën fal një minutë më na folën ndër me? Si je? Mirë. Si po kalon? I kallahi dhe që jam shumë që ka Po, ani qa ki? Kujtë me vete të këme i. Tje për kret ndjekësit e Histori të Jetës. Kena ardhë në fshatin Oksek Hyl. Oksek Hyl. Më do si jam të gabu e rona, po? A maj mikrofonin, të me japësh. A të na i ballu lota. S'më shtu që sa. Shumë shtirë po mika, s'më shtirë moti. Una, po duhet unë më shtirë, qysh mjanis. Mirë, shkon, veç mama gjatë nuk e di çka për tu. Po ka pak shtirë me pauzu. Rume, a unë është fal një minutë. Shumë shkurt. Ka dhe asë njerëz se s'folin, të këshyrin. Qa me bo? Qa me bo? Regull. Kur, su qamilja. Ha marrë menja që kjo puna e ri. Krim baba kismet. Hajde, fol një minutë, hajde. Nuk jena ku amik. Hajde, more. Ajo është baba, baba e ka shtru Mitrovicën, baba u krya punë. Krejt vutat i ko, me djemë me krejt. Ajo baba. Fal një minutë. Ajde. Për atë kena U qiqe. Pa mi kena Shumë të lehtë e kena pyetjen, shumë të lehtë. Thanks for everything. Okay. Have a nice day. Bye bye. Bye bye. Aja nisim, aja nisim prej fillimit. Hajde Ron. Aja, aja, aja nisim, aja nisim prej fillimit. E Ron, a meriton a pasi që si skene, Histori të Jetës? Po thu që e meritojnë, a? Normal. I bëjmë thirrje stafit që si skene gjigante me pas vetëm na, se jemi të partë edhe çdo herë lojën e djegum. Përshëndetje nderum, a muna me fol pak me ty? Jam vanu për punë. Në rregull. Përshëndetje, a po me çfarë nderum me? Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, s'po na fol kërkush. Jingle bell, jingle bell, s'po na fol kërkush. Përshëndesim. Nën, nën. Një falënderim të veçantë kam për gjithë stafin e Histori të Jetës, duke filluar nga stafi deri tek kameramani jonë Eroni, i cili ka qenë vigjilent në punë çdo herë. Nga zemra u uroj gjithëve gëzuar 2026, shëndet, gëzime dhe gjithë të mirat kudo në familjet tuaj. Gëzuar.